Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Zbulohet e vërteta pas ekzaminimit mjekësor i të moshuarës. Ja çfarë u zbulua. Të moshuarës Nure ju bë ekzaminimi mjekësor ditën e enjte dhe rezultatet rëndojnë gjendjen ligjore të 23 vjeçares dhe kolegeve të saj. Sipas rezultateve moshuara ka patur lëndime trupore të mëhershme, që do të thotë se mbi të ushtrohej dhunë sistematikisht, u vendos që në lidhje me këtë të merret në pyetje në një tjetër moment. Prokuroria kërkoi që të gjithë anëtarët e qendrës për të moshuar të merreshin në pyetje. Ministria e Financave në Kosovë ka njoftuar se ka hequr licencën shtëpisë të moshuarve Orenda në Pej, pikërisht vendi ku ka ndodhur ky rast. Vendimi thuhet se ka ardhur pas inspektimit dhe pas dorëzimit të raportit tek Komisioni Licencues. Pas takimit urgjent është marrë vendimi për heqjen e licencës dhe i është lënë një afat 24 orësh për të njoftuar familjarët e të moshuarve. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.